how would you vote in that referendum once we can do it peacefully democratically in that i, think i would vote yes Kështu ju përgjish, kreu i lëvizjes vetë vendosë si e fitu e si zgjedeve Albin Kurti pyet jesë e se si do të voton të e nëse do të zhvilloj një referendum për bashkimin e Shqipëris me Kosovën. Gjatë kësa interviste, a i deklaroj se për këtë duhet më partë të ndryshojë kushtetuta e Kosovës. Ne besojmë në forcimin e shtetit të Kosovës si një republikë sovrane dhe e pavarur, besojmë dhe në kushtetutën tonë. Neni 1.1 është në kundushtim me neni 1.3. pika tre. Neni një, një thotë se Kosova është një shteti pavarur e sovran dhe neni 1.3 thotë se Kosova nuk mund të bashkohet me një vënd tjetër. Unë besoj se pavarësia e plot në nënkupton edhe pavarësin nga pavarësia, kështu që ne mund të bashkohemi me një federat, me Shqipërin ose në një federat të bashkimit e Europian dy referendume në të ardhmen mund të azjidhin këtë, në Shqipëri dhe Kosovë, por kur duke shkelur kushtetutën tonë. Kushtetuta duhet të ndryshoj së pari dhe vetëm nëse mund të bëhet në mënyrë pajsore dhe demokratike, pasi të kishim një forcim të shtetit të Kosovës, pasi të realizojmë në mënyrë pajsore dhe demokratike, mendoj se të të votoj pro bashkimit të Shqipëris me Kosovën. Gjatë intervistës, Kurti u pyet edhe për qështet të tjera të rëndësishme, si që është raportin me Serbin. Kreo i lovizjes vetë vendosje, u shprej se nuk të të pranon të vakcina nga Serbia, pasi janë vakcina kineze e ruse dhe drejtimi Kosovës vion të mbetet pro perëndimit. Në mesajnë e ti për bashkimin evropian, Kurti nënvizoi se Evropa duhet të reformoj mësë pari vetë vetën dhe ju vetëm objektivin e sajtës zxerimit.